Përshëndetje. Si quheni nga vini dhe çfarë do të këndoni? Atëherë unë jam Amela, jam 17 vjeç, vim nga Tirana dhe sot do këndoj Ilon nga Fozia. Suksese. All the smoke and mirrors are long gone. All the pretty flowers are dead in thorns. Every little thing we do is toxic. It's so toxic. So I'll go. Cause I don't like this anymore. It doesn't take an Einstein. The price of taking. Ishte disa pakujdesi të vogla, për mua sot është jo, më vjen keq. Për mua është një jo. Je shumë simpatike, por dhe unë do të them një jo. Amela, karriera vazhdon gjatë. Në kënë ka shumë që e ka nisur me lëkundje dhe pastaj më vonë kanë shpërthyer. Kështu që presë që të dëgjojmë në të ardhmen që ti vazhdon edhe ke suksese. Edhe të të mbështesim kolegët e të. Thank you.